Në Center Mall tashmë është bërë tradit festimi një qershurit në mënyrë unike. Programi cili fillon që nga ora 15 do të jetë i mbushur me aktivitete e dhurata për këtë ditë të veçantë të fëmijëve. Kështu bëjnë të ditur nga stafi menaxherial i Center Mallit. Gjithmonë një muaj përpara për këtë ditë organizohet krejt stafi i Center Mallit për ide të ndryshme për lojnat që fëmijëve t'i mbetet sa më gjatë në kujtesë lojnat që i bëjmë në aktivitetet. Për datën 1 qershor kemi aktivizuar programe që kemi me pas muzikë, kemi me pas palaço, kemi me pas face painting, e lojna të ndryshme që kanë me pas fëmijët. Për gjithë këtë organizim, Center Mall ka bashkëpunuar me kompanitë të ndryshme për të pritur në Fantasyland fëmijët aty ku ata mund të krijojnë eksperienca dhe kujtime të veçanta. Por ndër të ditës së fëmijëve do të ketë edhe 20% zbritja në sport shop dhe te pjesa e tekstilit për më të vegjlit.